skepticizmi antik dhe vërteta mbi moralin. Rryma e skepticizmit si dyshim mbi dijen. Skepticizmi është rrymë filozofike e periudhës helenistike, që vjen nga fjala greke skepsis, që do të thotë mendoj apo shqyrtoj. Kjo filozofi shtronte dyshimin mbi vërtetësinë e të gjitha dijeve njerëzore. Fjala skeptik përdoret edhe sot për të referuar të menduarit dyshues dhe mos pranimit të gjykimeve përfundimtare. Skeptikët vunë në dyshim filozofinë e mëparshme të Platonit, Aristotelit, Epikurit, Stoikëve, lidhur me mundësinë e njohjes së botës. Veçoritë kryesore të skepticizmit antik janë kërkimi i pandërprerë i së vërtetës dhe gjetja argumenteve kundër çdo pretendimi dogmatik që e konsideron dijen përfundimtare dhe gjykimet vetvetiu të sakta. Sipas tyre, gjykimi ynë është i njëanshëm dhe dija e pamjaftueshme. Në këtë mënyrë, skepticizmi futi dyshimin në fushën e njohjes, duke e shtyrë atë drejt një arsyetimi dhe dije të re filozofike. Një nga përfaqësuesit kryesor të kësaj rryme është Pironi, i cili lindi në Elis rreth viteve 365 deri 275 para erës së re. Ai jetoi në kohën e ndryshimeve të rëndësishme historike dhe politike të periudhës helenistike. Pironi nuk ka lënë trashëgimi të shkruar, por vepra e tij njihet përmes shkrimeve të bashkëkohësve dhe pasuesve të tij. Ai mblodhi rreth vetes shumë simpatizantë, si për aftësinë argumentuese që zotëronte, ashtu dhe për mënyrën e jetesës. Dëshmitë të ndryshme e paraqesin atë si njeri të vetmuar, të shkëputur nga vlerat tradicionale, indiferent ndaj ngjarjeve të botës së jashtme dhe fatkeqësive që ndodhin rreth tij. Pironi nuk pretendoi të krijonte sistem të përcaktuar vlerash, por u përpoq t'u jepte atyre që rrethonin modelin e sjelljes së lidhur me nevojat e jetesës së përditshme. Një nga mësimet e filozofisë së tij është qetësia dhe indiferenca përpara ngjarjeve të botës që na rrethon, e cila të çon drejt lumturisë dhe ataraksisë, pra qetësisë shpirtërore. Skepticizmi ka evoluar duke ndryshuar formë në periudha të ndryshme. Përveç rrymës së themeluar nga Pironi dhe që u quajt piroizëm, u formua dhe degëzimi tjetër i njohur me emrin akademikus. Kjo rrymë filozofike pati përfaqësues në Rom, si Enesidemi, Agripa, sekt empiriku e tjerë. Në veprën e tij, Pironi shpjegon disa nga pikpamjet e skepticizmit. Qëllimi i tyre ishte arritja e qetësisë dhe paqes së brendshme shpirtërore, kundrejt çdo detyrimi moral dhe shoqëror, kundër çdo vuajtje dhe fatkeqësie në jetë. Parimi bazë i skepticizmit është pranimi se përballë çdo zgjidhje tjetër qëndron një argument i kundërt me të, që mund të ketë të njëjtën vlerë apo mundësi shpjegimi. Kështu, ata pretendonin të ruanin qetësinë shpirtërore. Dyshimi për njohje njerëzore. Skeptikët dallojnë dy lloje njohjesh. E para, për çështje që janë të qarta për arsyen tonë, si për shembull dita dhe nata, ndërimi i stinëve e tjerë. Dhe e dyta, çështje të paqarta, si për shembull lënda përbërëse atomeve e universit e tjerë. Skeptikët arsuetojnë se këtu nuk kemi kriter të besueshëm vlerësimi për të vërtetën. Si pas tyre, arsyeja njerëzore duhet të dyshoj në përvojën që na japin shqisat, sepse informacioni tyre për të njëjtat sende në kohë dhe kushtet të ndryshme nuk është i njëjtë.
Kështu për shembull, një shkop I zgjutur në ujë duket I përkulur. Disa njerëzve, mjalti mund të duket I hidhur. Sendet e vështruara nga larg ose në orë të ndryshme të ditës ndryshojnë pamje. E të tjera shembuj si këto. Pra, vërtetësia e dijes e bazuar në perceptimet tona shqisore nuk mund të jetë e sigurt. Por, nëse është e pamundur njohja e gjërave që janë të dukshme dhe të prekshme, ç'mund të themi për ato që janë të padukshme apo abstrakte? Dyshimi mbi moralin njerëzor. Të njëjtin arsyetim skeptikët e shtrin edhe në çështjet e etikës dhe moralit. Sipas tyre, njerëzit kanë bindje dhe ide të ndryshme lidhur me të mirën dhe të keqen, të drejtën apo padrejtsinë, ligjet dhe moralin. Secili prej tyre mund të sjell argumente bindëse për të mbrojtur qëndrimin e tij. Skeptikët shpjegojnë se mbi këto çështje nuk ka kriter universal për të vlerësuar cila nga pikpamjet është e drejtë apo e gabuar. Në fund të fundit, ato përfaqësojnë vetëm opinionet e njerëzve dhe jo dijen absolute. Nga kjo lindet drejta e çdo njeriu të dyshojë në vlefshmërinë e gjykimeve për çdo çështje të moralit. Duket sikur skeptikët e privojnë njeriu nga çdo orientim për sjelljen morale. Ata përpiqen ta mbushin këtë bështllëk të etikës së tyre, duke thënë se e vërteta absolute nuk ekziston. Ekziston vetëm mundësia për të kërkuar vlerat më të besueshme që intelekti ynë na mundëson. Sipas tyre, për të qenë të sigurt, ne duhet të lëmë të hapura rrugët e kërkimit drejt së vërtetës, por edhe të dyshimit për sigurinë absolute mbi gjithçka. Mosbesimi ndaj ekzistencës së të vërtetës absolute u jep skeptikëve mundësinë të përshtateshin me normat e shoqërisë në të cilën jetonin. Ata nuk ishin të njëanshëm në pozicionin e tyre fetar, politik apo moral, por pranonin me tolerancë çdo pozicion tjetër të menduari, ku asnjëri nuk tenton të arrijë të vërtetën absolute. Kjo sipas skeptikëve I ndihmon njerëzit të gjejnë njëkohësisht qetësinë shpirtërore, atareksinë dhe një jetesë pavuajtje për ngjarjet që ndodhin rreth nesh. Sipas tyre, rrugët që çojnë drejt lumturisë së vërtetë janë: e para, toleranca ndaj larmishmërisë së normave shoqërore. E dyta, mungesa e gjykimeve absolute për moralin njerëzor. Dhe e treta, mos përfshirje emocionale ndaj ngjarjeve të jetës. Konkluzioni do të ishte qetësi shpirtërore, më pak vuajtje dhe dhimbje. Reflektoni dhe ju rreth idesë së skeptikëve se gjykimi është relativ dhe I varet nga shumë faktor ekonomik, social, kulturor, fetar, personal e tjerë. Mendoni nëse jeni paragjykues ndaj të tjerëve për shkak të këtyre faktorëve që I kanë formuar, apo I pranoni me tolerancë mendimet e tyre. Të rikujtojmë së bashku idetë filozofike që studuam gjatë kësaj linje. Gjatë periudhës helenistike romake, filozofia, siç përmendëm, ishte në kërkim të rregullave universale të sjelljes dhe të moralit.
për shkak të trazirave politike të kohës, filozofët u përpoqën të zbulonin rrugët drejt qetësisë dhe lumturisë. Lindën rryma të reja filozofike. Siç përmendëm, tri rrymat filozofike në Romën e Lashtë trajtuan raportin e individit me veten dhe me shoqërinë. Secila rrymë kishte pikpamjet e saj për të arritur lumturinë dhe qetësinë shpirtërore. Kështu, rryma e epikurizmit mendonte se lumturia mund të arrihej pa praninë e vuajtjeve apo frikës ndaj vdekjes dhe zotave. Rryma e stoicizmit besonte se lumturia arrihet përmes një jete me urtësi dhe kontroll. Skepticizmi mendonte se rruga drejt lumturisë është mos përfshirja emocionale ndaj asaj që ndodh rreth nesh. Duke vlerësuar kontributin filozofik gjatë saj periudhe, mund të themi se kjo filozofi shërbeu për t'i dhënë njerëzve më shumë siguri dhe pozitivitet përballë trazirave të kohës. Ajo rriti besimin tek forca e vullnetit të individit për të përballuar vështirësitë e jetës. Në këtë moment, ju mund të arsyetoni rreth vlerës që kanë këto parime në jetën tonë reale. Thank you.